Mirëpo, nëse e studiojmë më hollësisht, ose nëse i shohim fjalët e Shejhul Islam ibn Tejmijes, rahimehullah, ka thonë, dhe kjo është që thonë shumë prej dijetarëve, thotë këta 72 grupe duhet të jenë 72 grupet që janë të devijuar, që janë, domethënë që nuk janë të shpëtuarit, duhet të jenë prej muslimanëve, sepse ata që kanë dalë prej Islamit nuk llogariten në mesin e këtyre 72 grupeve. Dhe ka thonë Imam Abdullah ibn Mubarak, rahimehullah, ka thonë baza e këtyre 72 grupeve janë katër devijime. Edhe i ka përmendur me sqarim, është bidati ose devijimi i havarixhëve, devijimi i kaderive, devijimi i shijave ose rafidive, i shijave, domethënë devijimi i shijave dhe devijimi i murxhieve. Domethënë prej këtyre katër devijimeve degëzohen 72 devijime. Prandaj ka thënë Ibn Tejmija, domethënë i bie secila bazë e devijimeve ka nga 18 degë, që të bëhen 72. Disa prej dijetarëve kanë thënë se janë 5 grupe ose 5 devijime, 5 baza të devijimeve dhe duke ia shtuar këtyre katërve edhe devijimin e xhehmive. Mirëpo, xhehmit i kanë llogaritur mosbesimtarë dhe për këtë shkak nuk nuk i ka futur Abdullah ibn Mubarak ka thënë dhe sa i përket fjalës së xhehmive, ato janë fjalë që as nuk duam t'i përmendim. Domethënë ata janë krejtësisht jashtë Islamit. Dhe të njëjtën thotë Ibn Tejmija, shiizmi që ka qenë në atë kohë, ku është përmendur këtu se është një prej bazave të devijimeve, është bidati i atyre që i kanë dhënë përparësi Aliut radhiyallahu anhu përpara Othmanit. Domethënë në renditjen e vlerës, ata që kanë thënë Ebu Bekri, Omeri, Aliu, pastaj Othmani, radhiyallahu anhum, domethënë këta janë shijat e devijuar, që janë brenda Islamit, që nuk kanë dalë nga Islami. Për atë kohë, dikush pastaj kur është thelluar ky devijim, ka thanë se Aliu radhiyallahu anhu është më i vlefshëm se Ebu Bekri. Dhe kanë thanë dijetarët ai që thotë se Aliu është më i vlefshëm se Ebu Bekri është kafir. Tani, kurse më vonë, ata që e quajnë veten shia, thotë Ibn Tejmija, ata nuk e kanë më emrin e shiizmit si bidat, po janë, emri i tyre është Rafidi, Dhe ata janë jashtë Islamit, nuk hyjnë te këta 72 grupe. Do thotë 72 grupet janë këto që kanë ndonjë devijim, ndonjë çështje, që e kanë kundërshtuar rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirëpo që kundërshtimi i tyre nuk ka arritur në gradën e kufrit. Dhe që do të thotë se këta të cilët e kanë kundërshtuar rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam hyjnë në xhehenem Dhe pastaj pas dënimit për ato bidate dhe mëkate që i kanë pasur, atëherë dalin prej xhehenemit, kurse grupi i vetëm i shpëtuar që nuk dënohet për rrugën e tij janë ata që e ndjekin e ndjekin Kuranin dhe Sunetin dhe sipas kuptimit të sahabeve. Pra, kjo është rruga që i bashkon muslimanët dhe i fuqizon dhe e rregullon çështjen e tyre edhe në çështjet e fesë, edhe në çështjet e dunjas.